Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam mësuesja Teuta Zeqiri Gashi dhe sot nga lënda Edukat Muzikore kam përgatitur një këngë me titull Mësuesja ime. Këngën do ta zhvillojmë bashkë. Ju lutem që të keni afër vetes librin e Edukatës Muzikore, faqe 72. Në ekran kemi të paraqitur një foto. Me kë ju ngjan personi që shihni në fotografi? Besoj që ju e keni gjetë përgjigjen. Është mësuesja pra. Atëherë, si quhet mësuesja juaj? Prej nga është? Kur e ka festën e ditëlindjes, dini gjë? A dini ndonjë këngë për të? Sot, bashkë pra, do të mësojmë një këngë për mësuesën. Kënga mban titullin Mësuesja ime. Në fillim do të analizojmë tekstin e këngës, pra do më thënjën e tekstit në mënyrë që ta përjetojmë dhe ta mësojmë më lehtë. Atëherë, pjesa pare këngës është kështu. Për ditëlindje mësuesja ime të uroj një tuf gëzime, me këto lule të uroj mjetë të gjatë dhe shumë gëzime. Çfarë mësojmë nga kjo pjesë? Çfarë bëjnë nxënësit? Nxënësit shprehin gëzimin e tyre që kanë për festën e ditëlindjes së mësuesës së tyre. Refreni, pjesa tjetër e këngës pra. Na jetofsh 100 vjet në hare e me shëndet. Çfarë urojnë nxënësit për mësuesën e tyre? Nxënësit dëshirojnë që mësuesja e tyre të jetojë gjatë dhe me shëndet. Vazhdojmë tutje. Analizojmë tekstin pra. Na jetofsh 100 vjet mësuesja jonë e klasës 3. Për kë i kanë gjithë këto urime nxënësit? Pra, gjithë dashurinë, gëzimin dhe urimet nxënësit i kanë vetëm për mësuesën e tyre të çmuar. Dhe kjo është mësuesja klasës së tretë. Dhe pjesa tjetër e këngës, na mësofsh kështu gjithmonë bie denj e vendit ton. Pra, çfarë bëjnë nxënësit? Ata çmojnë lart vlerën e mësuesës, prandaj duan që ajo të jetë udhërrëfyse e tyre përgjithmonë. Tani është rradha që të dëgjojmë dhe të këndojmë këngën. Pra, shohim që kënga është e ndërtuar mbi masën 2/4 dhe është me tempo gëzueshëm. Të dëgjojmë pra melodinë dhe këngën, të interpretuar me sint. Në fillim pra dëgjojmë vetëm melodinë e këngës pa tekst. Më vonë ja bashkangjesim edhe tekstin. Fillojmë. Melodin e dëgjuat, besoj që ju ka pëlqyer, tani ja bashkojmë edhe tekstin. Për ditëlindje mësuesja ime, të urojmë një tuvë gëzime, me këto lule të urojmë jetë gjatë dhe shumë gëzime. Interpretojmë edhe pjesën e dytë të këngës. Na jetofsh kështu gjithmonë, bie denjë e vendit tonë. Na jetofsh kështu gjithmonë, bie
Nxënës të dashur, besoj që kënga për mësuesën ju ka pëlqyer. Atëherë detyrë shtëpie, mësoni këngën përmendësh dhe provoni ta luani në ndonjë instrument. Miru pafshim herën tjetër.